Përshëndetje krejtve, jemi Albës e sot do bëjmë tre misione që na kanë dhënë tre youtubera. Klipi po e kam pëlqyer nga Alkingsi, youtuber më legjendar se ai s'kam parë herë. Shkon të ta ban Keri zonin Zonin. di por i Po, udhë zero se bot. ke mu pa leshka. Po çka ke më burr? Like he ruined it, bro. That shit was clean. Pokemon. Përshëndetje gjithëve, Elisoni ose Alkingsi këtu. Albros më kërkon që t'ju jap një sfidë për me bë. A thash me vete pse mos më janë zi pak jetën. Më keq unë apo e keni hangër. Do ju jap një sfidë me ushqim. Inshallah nuk helmoheni e përfundoni në spital. Ti pagu të spitali. Me ly me majonez. Si për majonezë keni me vu Nutella. Si për Nutella ketchup. Si për ketchupit do të veni Haribo, ato arushat e vogël. E me përfundu di veni pak kos sipër, jogurt, kos, si ti thoni. Mezi pres ta shoh fytyrën tuaj duke hangër këtë gjë, edhe inshallah s'përfundoni në spital se s'kam lek me ju paguaj. Ja, s'mi interesant vlla, shka si beshka. E ju që po shihni bëjini subscribe çunave se punojnë goxha për këto video edhe kjo ishte për meje. Do më na vrarë. Ai po janë haram, s'u se janë. Produktet që kemi është Buka, ketchup, buka e parë. buk, Nutella, majonez Majonez. edhe kos. Haribo djem nuk kena marrë Haribon sepse Jena është haram. musliman. O njeri, më o ditë futet. O ditë, sot, o ditë. Sa nusreti. E fut mama. Kuzhinieri këtu. Kjo është Gordon Ramsay, kjo është Gordon Ramsay. Ramsay. Qysh ke radha e produkteve, më në janë Po, është Nutella? Jo, është majonez, Nutella, ketchup, kos. Shife. Haribo kos. Po ka be videon joni për shife. Nutella O, majonez. go fix Nardi. Ma është Marcella. Majaçella? Maja- Po, Lidi, po. Kjo, kjo. Po. Aha. Prit, djem, tutoriali, prit. Kejt bukën e lymin majonez. Qa zoni ka bo. E u zmi djem. Lyje ma. Duket sikur ajo e Nutella e bërë. Po, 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 Ajo 2000 lekshja. Qëte, qëte. O, ali kemi vish me ketchup e ki prish. Po, ai që do ketchup e se mi shko deki. Shkoj më Shko të na shojmë, të shojmë me shtëpia. Po ti të qitë, se prapë çat bukë më janë si, por çu shko ka ky madhe. Jo, jo, këta veç kështu, veç si spice. Vici fe, a, i fe ka thonë, Na ka pshtu, na ka pshtu. Qa e kjo ide mo bur, qa? Kush shpëton i pari? Kush shpëton i pari? Ose më, hajde se. Teamwork, teamwork me Nardi. Ne kena futur Visi kamerisi po. Këta futja heart attack. Kolla në mumon, kolla në mumon. Hajde. Prej 1 të 10-ës. Helmona. Cila shije më jetë më shumë, vi ma? Ketchup, më sigurisht. Ketchup, ketchup i kësaj shpift. Kishte shumë erë këna. Ha, burr! So për ty shumë. Këta e pa i parë shije më vonë, por është e mirë. Qysh është e mirë më burra, ajo ka më me u shpif, nuk qysh është e mirë më. Nuk është e mirë, veç të fanorik. Ah, djem, se ka një hava, unë tutna. A ditë është e shpit, a di që. Po, ja ka hosh. Ose më është ketchup edhe kështu. Ne shkon ka e qepe. Nuk mund, wallah, e kam fry. Që kjo kolla në ushqim që Kjo pa ka marru shqipe. Ka e qep. Ja, ja, me hangër, me hangër. Mos o budall. Me hangër, me hangër, për type. Më interesa fare. Me ko, me sa ko, me sa ko të naj. Prit o budall. Me sa ko se e shoj. Biko të se e Po naj. Po, Ma me për type, më. Në na mua Gordon. po zor, për pak e do marrë me vjen dy herë. Edhe i kaq. Jo, shok, ka njata. Kings, në qoftë se e sheh qit video, ki me reagu. Po, ki me reagu video. Po, Reago. Isha vëllai se përket nga rrezikshmëria, ishte 6, s'ishte ndonjë gjë fizike. Kurse nga shija ishte një. Jo, shija ke shumë e keqe vetëm për ketchupit se për Ja, shija ke shumë. ne shke Nutella pak, për shembull edhe një se kur gjë më bos çfarë. Okej. Vazhdojmë tash me videon e radhës me nga Donald Përshëndes gjithë shuna të Albros. Jo, sfida e me para është mos më nol me video. Sfida e dytë është nëse keni mundësi minimu naj të varfënit me ushqim, naj hamburger m'ja ble, naj sëk, sa me kalu ditën pak. Edhe mos harroni të gjithë që po shikoni me bë subscribe edhe like kanalin e tyne. Ju përshëndes. Lumt goja. Në momentin kena me e bo qështu. Qysh ju thash, me gjetë kaj sen t'juj. Qatë senin që keni marrë, keni me gjetë edhe keni me e pru qëto, keni me e leon qëtë sen. Okej, Okej. vazhdoj me radhë, lutem. Vazhdoj. Kush doni me vazhdoj Unë parë? i parë. Okej, vazhdoj me të parën tash. Durata e me djem. Në shkollë djem sandwich. Oh. Sa per. I madhërishmi i futbollit. Lionel Messi. Ka bluza. Sta. Qita djem, ndëshin me ditë, qita ma ka qitë bluz, me ka pas bo dhurat bali. U, po një me. Late Që reaction. plus ma ka pas dhanë bali momenti kur pas shku Messi te PSG-a, pas blerë për veti, pas blet malla që është shëshin nër drejsle. Është periudha kur ka konë bali Ngeti 150 kg mua be mo. Bravo. Po okej, do s'prish më në vesh. Edhe bali si ka pëlqyer sa ka kanë Messi, më ka thënë për 30.000 lekë ta jep dhe pak ka lekë, po ta jep falas në ta. Edhe e mbyllëm deal çështu. Në artë histori shumë prekse. Shumë. Bravo. Unë e du me dorëzu që ta. Është. Edhe tash nuk më bjen mos jam rrej, jam bërë ma. Shumë shumë prej. Vazhdoj me të fundit tash. Hajde. Je. Grupi është 700.000. Jo, jo. Po mos e dhim, mos e dhim. Mos vërtet. Lionel Messi. Jo, e kamera dit. Arditi ka zgjedhur, më vendos, më ta vendos në zgjedhë sta. Një dan e blues të Albros. Shkon ata që janë patriota që na njohin neve. E kam Shumica na e kam njohin si edhe Albros. vjetën të parën. Për ato që kanë shumë kohë me ne, na njohin si Albros. Team Albania. Jo, unë e kam e kam edhe unë, unë e kam ata Team Albania. Team Albania, o pa plot. Mm. A Team Albania. 3 vjet e ka vesh edhe prapë se dini. A vazhdojmë. Put some sad music there. Shumë i sesh. Vazhdoj me histori. Kur YouTube jon ka qenë shumë poshtë, s'ka pas shumë Është për sot është shumë apo. E. Ne, ne kena krijuar një blues me shumë meaning, me dashni, Pasion, me pasion, La pas. me gjitha, ne kena bërë një video shumë, kena bërë shumë video legjendare me këtë blues. Tu mund janë zgjedh lek, po. Yes. Kena bërë video me ta, edhe fansat e kanë pa, e kanë pëlqy. Kërkur se jo. Edhe tash ju shesim, shif link down below, 5000 lek një djem, s'kena çfarë më bë. Shumë prej, shumë prej. Ola, ola se Po. Ata mi shtu diçka që Kena sa. me firmos. Kena me Po, gjithë edhe A di dje se na duhet një edhe njoni, te që shikojmë në programi? Te Ome TV. Po. Mos ban skip, mos ban skip. Tre herë na duhet. Tri herë, ne, kam ne të na lyp. Ju Mos përshëndesim, ju përshëndesim, ju puth fort. Shkruaj në stage check kam ta çushi du. Ra. Përshëndetje djem. E kam një challenge për juve. Keni me dalë në fushë, në livadh dikun ku doni edhe keni mu shty me një kom kush po ngon më shpejt, kush pe kalon distancë caktume pe juve më shpejti. Qaj që del i pari, mundet humsive mi u bo çka ka qef. Po unë e menova nëse do një ide se s'po din qa mi u bo, e shtin me marrë Coca-Cola në shishe, bigjujt mentolin mrena, edhe me lon shku me mi u dalë në gojë, do me thonë është të ah, me my. Uh, Unë është mi u bo farë të një dush tjetër ti? Ah, po. Unë e jotja është, po, që kjo si ide mu më kujtu. Po gjithë që është më shty kush po e kalon mas shpejti me një kom të këcy, do me thonë kështu, në një distancë caktume. Qka që kjo? A hi me bajmë? A hi me bajmë? Okej, okej. Kot se ka thënë burrë, a hi me bajmë sot. Challenge pra. A jeni gati? Gati. Hiqe dorën. Hiqe dorën dytë. Ne, dë, tre. Ishte shantazhim. Pse? Më ka prek nalt. Kush doli i fundit? Ka ka dalë nalt i para. Ka es, ka es, më në ka mos shton shty. Budall, është. Çfarë VAR? Ta shofim, ta shofim. Unë e kesh second e bale, ma më ka fut body block. Ai më is not call. Na ka bë body block krejt të dytë. Që më burr? Ja, ja, se si ka Oj, a është të hinë mu qysh, sa sa s'ku. Mendoj që do ta bëjmë edhe një herë. Bravo! Po, prit, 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 prit. Me që mendoni ju që ju ka bën sabotar Nardin, Nardin pe quajmë fitues, edhe ju të dy edhe një herë. Po pse ka bë? Ky ka bë sabotaj, ky fiton. Me një mu të kamera. Ka bën sabotar. Ka nervöz. A jeni gati? Djem, djem, djem. Djem. Prit, pa prit. Kush ta tre? Që të sonë djem. Kush ta tre burr? Unë gej, unë gej, mos e quj lutën. Mos e quj. Dë, tre. Ah, Elvis, me hile. Okej, fituesi është Elvisi Elvisi. Jo, burr, jo, there. Jo, nuk më intereson shumë. O zemra, I slipped. Edhe? I won. Ka bo, ej, ka bo Elvis me hile. Pse? Ka bo 2-3 hapa në fillim, atëra nisë me një kam. E, Hajde ma shohim VAR. Hajde ma shohim. Hajde ma shohim. Nëse jo po hile Elvisa, a çu fitoj për mua. Po. Yeah! Okej, a quhet në rregull kështu? Yeah, see, you took a step first. Ka vazhdu me të njëjtën kamë, kështu që quhet. Se qyre, është hedh me qitë kamë dhe ka vazhdu me qitë kamë. Nëse do kishte vazhdu me tjetër, You just got dumb. se ka vlla. You took two steps. Kam vlla, për që bajtë të rritë nera. A diti me kamën e. Alan, alan. Nimi pra për humsin, për Elvisin, ke Ajo që na ka thënë Alkinsi me i fet buk, po kena mja fut në lugë. Ka pjac. Qa fut me thu tyre? Ka pjac. Kena, kena mi hit këta në lugë, kena mi hit këta me i Po, lugë. po nuk je, po po e pranova veten që je Po kopjac. nuk më intereson, apo Thuj, kire e? hongë se s'bën. Djem, Elvis për që? Aeroplani. 9-11. 9-11. Ja, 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 bet. Krejt, o zemër. Krejt, krejt, o boss, krejt. O plak me fshi lugën, po të tham, hi dhe lugën në llap kur të marrësh punë. It's gonna be disgusting. Pse? Pse kam më kam diskos? Është kos kos me Nutella. Jo, zemër, ka pra. Haj, haj, haj se u dek. O bal? A ka pra? Pa, Ah. ah. Nutella. Çka shumë e dën vllajën, a? Ah. Yeah, it wasn't about cutlet. Mos më di se jo. Nuk E vulli. No, that's fucking disgusting. Jem, që kemi video, e shish pesef. Halal, halal. Më bukur. Shpresoj pra shihemi në videon tjetër, ka për qenë një video speciale. Presoj pra, shihemi në vitin tjetër, se se din mi a ka tjetër. domethënë. S'ka tjetër. Nuk, nuk jemi sigurt nëse do funksionojë, Nëse domethënë na kam bë bën, kam bëj mega nëse ide. na bën Al Kings React nashta. Po pra, na bëf react Elvis. Këtë jo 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 jo, këtë shif kamerë, shif kamerë. Po beja. Shif, anë herë. Ty ush më ecën, ty të dashurua. Po mos e ba banale burr. njeri. Jam një muzikant, Pusho më o ti, muzikant të dështuar. jam legjendë tje. Oh, selam aleikum. A i gjetë të dy? A? Të dyja veç njani. Të dy pra. A i gjetë? Nga një dhuratë të dy për person. Një dhurat? Po. O plak kam i fol në na vet, në shka ki felë dhe kisha rravetë të pa në fund. Po fitova unë, unë e di shumë mirë se dënimi kam jadhon. Dënimi kam jadhon sa të njëjtën gjë që na bani Albio, kë Alkinzi. Dënim Me hangër për dyti. Ja, ku? Klumt goja, klumt goja. Përgjigje, do përgjigje bani. Mos bërtit një macash po fle gjumë një më bu. Baba i fit. Fal, dem, fal.